Turshi të përgatitura nga gratë e Krushës, qajra natyral e produkte të ndryshme kosovare u prezentuan të mërkurën në salën njëtetori në kryeqytet. E postyre nuk munguan as prodhimet nga vendet e rajonit. Kështu me këto ekspozime u bë dhe hapja panajirit ndërkombëtar të agrobiznesit dhe ushqimit Agrokos. Organizatorët thonë se kjo po bëhet që konsumatorit të njohë dhe shijojë prodhimet bujqësore dhe blegtorale. Duat falenderoj partnerët Udën Afarizmit Kosovës, e cila ka promovuar shumë këtë ngjarje dhe ka sjell rregullisht ekspozues këtë panajër. Pjesëmarrësit përmendën disa veprime të ndërmarra nga qeveria Haradinaj. Taksa mjaft mirë na kanë ndihmuar për aspektin se kemi pas konkurrent, domethënë prej drejt për drejt, kështu që për ne vjen një sukses shumë i madh. Bile dikush që merret me kultivimin e fidaneve, thotë se ky vit ishte i frytshëm. Si vjet interesant u konë që ka shku qmimi të i në 80 cent edhe krejt ushit, edhe ma fort ushit në Kosovë se jashtë vani. Panajiri ndërkombëtar i agrobiznesit dhe ushqimit Agrokos do të jeti hapër për vizitorët 3 ditë.